Ky është një tregim interesant për fuqinë e teubes, pendimit të sinqertë e Allahu. Një vajzë muslimane, me emrin Lejlia, ishte sëmurë nga kanceri, dhe mjekët nuk ishin e gjendje që ta shërojnë. Doktorët nuk ishin më shpresa për shërimin e saj, madje edhe vet Lejla kishte humbur çdo shpresë. Mirë po Allahu i lartë madhëruar i sheh gjendjet. Në vazhdim, do të lëm vet motrën ton Lejla që të tregoj për veten e saj. Lejla tregon. Para 9 vjetëve, më kanë treguar se kam një sëmundje shumë të rëndë, kancerin. Të gjithë e dinë se vetëm të përmendurit e këtij emri është çmerues. Besimi im në Allahun ishte i dobët. Në përgjithësi kisha lënë anash të përmendurit e Allahut dhe kam menduar se bukuria dhe shëndeti do të zgjasin të rjetën. Kur nuk kam menduar se do të sëmurem nga kanceri. Kështu, kur jam njoftuar për sëmundjen që kisha, aq shumë u trondita nga brendia e shpirtit. Mendoja që të iki. Mirë po ku? Ku mund të ik nga sëmundja e cila gjendet në mua? Madje kam menduar edhe për vetvrasje. Mirë po, shumë e kam dashur burrin tim dhe fëmijët e mi. As që kam menduar për dënimin e Allahut nëse bëja të mëkat, sepse ashtu siç thash, kam qenë larg të përkujtuarit e Allahut. Dëshira e Allahut ishte që kjo sëmundje të jetë shkaku i udhëzimit tim, gjithashtu edhe shkak për udhëzimin e shumë njerëzve. Shkova në Belgjik, ku vizitova në shumë mjek. Ata i thoshin burrit tim se së pari duhet i heqin gjinjt me operacion, pastaj të shkojnë në terapi të caktuara, e dija se terapitë e ndryshme do të bëjnë që të më binin flokët, vetullat dhe qërpikët, dhe se do të shkaktonin një paraqitje të mjekrës në fytyrën time. Thonjtë dhe dhëmbët do të më binin. Kështu që përgjithsisht e hodha poshtë këtë zgjidhje. Më mirë të vdes me gjinjt e mi, dhëmbët dhe me të gjitha të cilat Allahu më ka krijuar, se sa pato, thosha me vete. Ju luta mjekëve që të më japin një terapi tjetër, e cila ka efekt më të vogël, dhe ata e bën. U ktheva prap në vendin tim. Shkoja në terapi, dhe nuk kam pasur kur far pasojash në trupin tim, dhe kjo gjë më bënte të lumtur. Mendoja, ndoshta mjekët kanë gabuar, e ndoshta nuk e kam kancerin. Mirë po pas 6 muajve, fillova të dobësohem. Ngjyra ime filloi të ndryshoj dhe ndjeja dhimbje të vogla, dhe ato bëra. Atje në Belgjik, arrita në katastrofë. Mjekët i than burrit tim se sëmundja është përhapur në tërë trupin. Mushkërit janë tërësisht infektuara dhe se nuk ka kur farë zgjidhje për rastin tim. I thoshin, më mirë, është ta merë një gruan tuaj dhe ta qoni në vendin tuaj që të vdes atje. Burri im ishte i shokuar. Ne shkuam në Francë duke menduar se atje do të gjejmë do një zgjidhje. Mirë po, në Francë asgjë më shumë nga ajo që dëgjuam në Belgjik. Në fund vendosëm të shkojmë në spital dhe të operojmë gjinjt duke i hequr ata. Më pas të vazhdojmë një terapi të fort, të cilën ma përshkruan më herët mjekët. Mirë po, burri im mendonte për diçka për të cilën kohë më pare kishim harruar, në diçka që ishte shumë lartë nga mendjet tona. Allahu frymëzoi burrin tim që të më çojë në shtëpinë e shenjtë Allahut, në Mekë. Ndoshta do të mund t'ja dalim përpara Allahut dhe ta lusim që të na ndihmojë të gjejmë zgjidhje për këtë problemi. Ikëm nga Parisi duke thënë: Allahu Ekber, La ilahe illallah. Isha shumë e lumtur sepse ishte hera e parë që po vizitoja shtëpinë e Allahut. Qaben. Mora një Kur'an nga Parisi. Më parë as që e kisha afër vetes. U nisëm për në Mekë. Kur hyra në shtëpinë e Allahut së pari, hera e parë që pash Qaben, qava shumë. Pash vendin në të cilin janë falur të dërguarit e Allahut. Xhamin e shenjtë. Shumë muslimanë. Madhështi, dhunti dhe mëshire pastër e Allahu tim. Qava sepse me të gjitha këto nuk kam mundur të balafaqohem, sepse më vinte keq për vitet e shkuara pa namaz dhe pa kërkimin e ndihmës e Allahut. Thoja, o Zot, mjekët ishin të pafuqishëm të më shërojnë. Ti ke ilaçin për çdo sëmundje. Të gjitha dyert para meje janë të mbyllura. Asgjë nuk më ka mbetur vetëm të kërkoj para derës tënde. Të lutem, o Zot, mos më mbyll dyert e tua.
vazhdova të falem dhe t'i lutem Allahut derisa sillesha rreth Qabes. E luta që të mos më dëshpëroj dhe të më kthej duar that. Ashtu siç thash edhe më herët, në përgjithësi isha larguar nga feja e Allahut. Ati e shkova dhe te dietarët dhe i kam lutur të më udhëzojnë për disa libra. Më këshilluan që të mësoj gjithçka rreth Kuranit, po ashtu më këshilluan që sa më shumë të bëj tedhale me ujin e zemzemit. Tedhala është pirja e një sasie të madhe të ujit derisa uji nuk arrin në brinj. Gjithashtu më këshilluan që të përmend shumë Allahun dhe të çoj salavate pejgamberit alayhis salam. Në vendin e shenjtë të Allahut ndjeja veten shumë të qetë dhe të rehatuar. E luta burrin tim që të më lejoj të mos kthehem prap në hotel dhe të qëndroj në harem për kohës. Ai më lejoi. Në harem afër meje ishin edhe disa motra nga Egjipti dhe Turqia, të cilat më panë sa shumë po qaja. Më pyetën për shkakun e të qarave të mia. U thash se përpara se të vij në shtëpinë e Allahut, kur nuk kam menduar se aq shumë do ta dua. Gjithashtu u thash se kam kancer. Ato tërkohon ishin me mua dhe nuk më linin të vetme. Gjithashtu kishin marr leje nga burrat e tyre që të qëndrojnë me mua në xhami. Rall flinim. Kemi ngrënë sasi të vogla ushqimi, mirë po kemi pirë shumë ujë zemzemi. Ashtu, si që ka thënë Muhamedi, a.s. Paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të. Ujë zemzemit është për atë që pihet. Nëse e pi me qëllim të shërimit, Allahu do të të shërojë. Nëse e pi për shkak të etjes, Allahu do të shuaj etjen e të tjerë. Atëherë nuk kam ndjeruri. Vazhduam të bënim tavaf dhe të lexojmë shumë Kur'an. Ashtu kemi kaluar ditë dhe net. Kur erdha në shtëpinë e Allahut, isha shumë e dobësuar, ndërsa pjesa e sipërme e trupit tim dhe gjinjtë e mi ishin mbushur me enjtësira gjaku dhe qelbi. Ajo ishte për shkak se kanceri ishte përhapur në tërë pjesën e gjinjve të mi. Motrat më lutnin që të pastroj pjesën e sipërme të trupit me ujë zemzemi. Ndërsa unë kisha frikë që atë pjesë ta prek. Kisha frikë të kujtoj sëmundjen, sepse atëherë sëmundja do të preokupon të mendjen time, në vend që të kujtohem në Allahun dhe t'i dorëzohem tërsisht. Prej atëherë regullisht laja gjoksin tim, pa prekje direkte të pjesës me kancer. Pas 5 ditve, shoqjet e mia insistuan që tërë trupin ta laja me ujë zemzemi. Në fillim refuzova. Mirë po, diçka më shtyu që ta bëj atë. Ngadal kam tentuar të kaloj nëpër pjesë të cilat nuk i kam larë, mbi gjoks. Sërish kisha frikë. Mirë po sërish ndjeva fuqin, e cila më detyroi që edhe një herë të tentoj. Isha në hamendje. Pas tentimit të tretë, detyrova dorën time që të kaloj mbi pjesën e sipërme të trupit dhe në fund mbi gjoks. Ndodhi diçka e pabesueshme. Nuk ishte më enjtje të gjakut dhe qelbit. Nuk mund ta besoja në atë çka ndjeja. Preka edhe një herë gjoksin tim. Ishte e vërtetë. Po, ishte e vërtetë. U drodha. Më ra ndërmend se caktimi i Allahut ishte që të bëj çfarë të doj ai. E luta një shoqen time që të prek trupin tim me dorën e saj, a ka enjtje? Ajo e bëri këtë dhe pastaj bërtiti. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Vrapova të burri im në hotel, e ngrita këmishën time dhe thash, shiko mëshirën e Allahut. I tregova se çfarë kishte ndodhur dhe ai nuk mund të besonte. Qante pa ndërprer. Tha, a e di se mjekët janë betuar se do të vdesësh për një afat prej 3 javëve. Unë ju përgjigjesha. Fati është në duart e Allahut, qoftë lartësuar ai. Askush nuk di se çfarë na sjell ardhmëria përveç atij. Qëndruam në shtëpinë e shenjtë të Allahut një javë, duke falendëruar Allahun për mëshirën e tij të pafundme. Pastaj shkuam të vizitojmë xhamin e pejgamberit alayhis salam në Medinë. Pas kësaj, udhëtuam në Francë. Atje mjekët u habitën dhe u befasuan shumë. A jeti personi i njëjtë? Më pyesnin. Me krenari përgjigjesha. Po, ky është burri im. Ne ju kthyem Allahut dhe tani nuk i friksohemi askujt përveç Allahut. Fati vjen prej ti. Më thonin se unë jam një rast i veçantë.
ata shprehën dëshirën që të më shikojnë përsëri. E bëm sërish dhe nuk gjetëm asgjë. Më përpara me zimerja frym nga të ejnturit. Mirë po kur shkova në shtëpinë e Allahut dhe u luta që të më shëroj, kanceri u zhduk të rësisht. Kërkova librat për biografinë e Muhamedit alayhiselam, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të. Lexova shumë dhe qaja. Kam qarë duke më ardhur keq për atë që lëshova në jetë. Kam lëshuar të kem dashurinë e Allahut dhe të pejgamberit. Unë, robi i Allahut, e cila është dashur ta doj Allahun me tërë shpirtin tim, kam harxuar dashurinë time tërë këto vjet në gjëra të kota të kësaj bote. Kam qarë për kohën e harxuar larg Allahut, krijuesi tim, për kohën në të cilën të gjithë duhet të harxojmë në adhurimin e tij, duke e dashur sinqerisht, duke shprehur dashurinë ndaj të dërguarit të tij, pasimin e sunetit të tij. Lus Allahun që të më fal mua, burrin tim dhe të gjithë muslimanët, dhe të më pranoj si rob të sinqert të ti. Amin. Vëllezër dhe motra, bëni sebepet për gjithçka. Kur mos hiqni dorë nga lutjet, sepse krijuesi e ka në dorë jetën tonë. Ai ka në dorë shërimin tonë. Ai thot diçkaje, bëhu, dhe ajo bëhet.